Po, por para se me shku te langu i rasorit, rasoi vlera ushqyese ka lakna si lakën. Lakna si lakën, thjesht është ilaçi natural që na e kemi çdo ditë në dimër, ka të sillëm, kështu e kena si opcion. Në muj me shfrytëzu në çdo vakt ushqimit që hajmë, qoftë për shembull në vaktin e mëngjesit, qoftë në drekës, për shkak fibra, për shkak sasisë lartë të vitaminës C, për shkak për shembull se lakna komplet i ruan vlerat ushqyese, vetë mbështjellësi i laknës është kriju në qatë formë që nuk ka mundësi me marrë për shembull mikroorganizma prej ambienteve të jashtme. Më thanë, thjesht na në çdo sezon, në çdo hap e kemi mundësin me marrë vlerat ushqyese që i duhet trupit, e kryesisht me ndiku të ajo që e kemi që rregullu, që në sa herë që e tham sistemi tretës, edhe te flora jonë, të zorra jonë, që, në më thanë, se cilën herë ma shumë, është shumë ma e shprehur problemet që janë kryesisht me zorë, e lakra është ilaçi natural për me rregullu komplet metabolizmin përgjithësi.